E disa përpjeve ullë Kjara, nuk ka lidhje, pra ne bonat pytin, qa menoni se Kjara përqen të Luiz. A, si gjo vla, ajo rritu e Gjo, kriti unë kur këtu, fut, mos po mirë. fol, mos hap gojen, mos u vish këshu, mos rrisi gjanavar, fute atë barku mren, higji këtë bluzën, e kuptote nuk ka fare, ndjenja lidhe aty në farmë, zero, zero, nuk eksiston ndjenja më. Po mirë, po a e kërkoi Kiara vetë suitën ona? Si ka mundësi tani Të shi është i shifru, paradoks, është kontradiktore gjithë djalin kjo, domethënë ta e kërkoi dhoma vetë dhe fimi. dukte sy xixa komplet, domethënë u nisën gjithë llambat e shtëpisë, u fut atje, shkoi prek te Luisin. Po ai mu dukte shumë i frenuar, shumë i tërhequr, tamam fikse ato takimet e para midis një vajze dhe Oh, djalit. pa, shu ka qenë gjithmonë mërë. Aty ka not dark, kur rinin të dhoma që shkonë të kjo ke kërvati, në i rëshkidje dore, kaqë. Në i rëshkidje dore. Ska as gjo tjetër. Ato e kanë thonë, e thonë dhe mërëm, urbanës që këtu s'ka për nodhë kur, ka e gjo. Kështu që i themi kush ishte e Ismeti që do të bëhet Kataleja. Ismeto, I'm so sorry bro, but Zbohat, zbohet, o i gjo që zbohet, se bre për si për eh? asë një. Të sigur të jemi që Kjara do të bëjë se kur e donë deri në fund të nominimit. Atëherë, ky më ktheu kur filloi lidhja që u afru u afru Kjara dhe ka qenë një moment tek banjot, lavamon i parë, Kjara e ka kap nga qafa dhe i ka thonë Luizit, këta e kam pa të lutem më merr me vete. Me fjalë të lutem më merr në finale. I ka thënë Dhe Kiara Luizit. Kjara, po, i ka thonë Kjara Luizit, te lavamani parë. Ke parasysh kur janë bajen Po, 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 lavamanat po, po, rreshtën, po, po, lavamani po. parë aty këtë korridori. Kjara i ka u dorën qafë dhe i ka thonë të lutem mos më lerë, më merë me vete. Me fjalë merë me vete në finale.